الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صلِّ وسلِّم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين فلن دريم تكون الله سبحانه وتعالى بيتين ديم كركويم ذوتن بري الله عز وجل فالي بر قبيمة تونا كركويم أت شوزون الله أسكوش نوكا منسي تدبيوي dhe atë që elenë Allahu Azza wa Jalla në devijim në humbje, askush nuk ka mundësi të udhëzoj posti. Salate dhe selamet për shëndetit tona më të përzemërta, ja dërgojmë pejgamberit tonë Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, familjes e ti të ndeshme dhe shokve ti bestik dhe mbarë besimtarve të cilit e pasojnë rrugën e pejgamberit Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhe në ditën e gjykimit. Dhe zë të ndëruar besimtarë, sot ummeti islam anëmban botës, brohorit me fjallën Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, nuk ka zot tjetër i cili meriton të adhërohet pos Allahut, Allahu është më i madhi, Allahu është më i madhi, edhe kështu falenderohet Allahu Subhanahu wa Taala dhe madhrohet. Të ndëruar vlezër, Pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem e festoj bajramin bashkë me sahabët e ti, me shokët e ti dhe u uroj atyre bajramin duke madhru Allahun subhanu ve tala dhe duke falenderuar Allahun azza ve gjell. Dhe kjo sunet i pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem filloj me sunetin e Ibrahimit aleyhi selam ku Ibrahimi aleyhi selam urdhërua prej Allahut azza wa xal që të therë djalin e ti për kurban, ishte një sprovë prej Allahut subhanu e tala, që Allahut azza wa xal të shikoj robin e ti, dirisa ku mund të shkoj robi duke zbatu urdhën Allahut subhanu e tala. Nuk e kishte për qëllim Allahut azza wa xal që të therët me të vërtet Ismaili a.s. por ishte një sprovë prej Allahut subhanu e tala, e që në momentin kur e zbatoj urdin e Allahut azza wa xal Ibrahimi a.s. sepse quhet që e ka zbatuar urdin edhe nëse nuk e ka prej Ismailin a.s. momentin që e ka marrë thikën dhe ka fillu të leviz thikën mbi qafën e Ismailit a.s. u kry, ka thënë Allahu azza wa xal urdri. E zbatove urdrin edhe me qenë se nuk ka prej thika dhe Allahu azza wa xal ja ka zavendësu therjen e birit ti me therjen e një dashi, pra me therjen e kurbanit. Që nga jo ko, ka mbet pra suneti Ibrahimit a.s. zbatohet në umetin e pejgamberit sallallahu a.s. kjo sunet duke sakrifiku për Allahun subhanahu wa ta'ala, duke derdh gjak për Allahun subhanahu wa ta'ala, pra theret kurbani, ku a i mish përndahet të këtë varfërit. Pra festat tona, islame, në asë një mënyrë nuk haron edhe të afërmit edhe të varfërit. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, o men ja'mel mithkale dherratin, sharra jera, o men ja'mel mithkale dherratin, khajra jera. Kush do që vepron, edhe sa një grinë të vogël, një të keqe dhe ta shehte ka Allahu subhanahu wa ta'ala, Allahu na falë dhe na përmirësoft. Dhe kush do që vepron, qoftë një të mirë edhe sa një grimc e vogël, do të shehë të ka Allahu azza wa xal në ditën e gjykimit, të ka Allahu çdo gjë regjistrohet dhe nuk humbet asgjë të ka Allahu azza wa xal. Andaj, çdo besimtar let vepron dhe let punon punë të mira, sa do qofshin të vogla, mos i neglizhoni ato dhe mos i ignoroni ato punë të vogla, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, mos i mohoni mirësitë e Allahut azza wa xal. Qoftë ajo mirësi edhe një buzëqeshje ndaj vëllahut tënë besimtar. Të ndëruar vlezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Ar-Rahimune, Yerhamuhumur Rahman, mëshiruesit, njerëzit mëshirues,
i mëshiron i gjithë mëshirshmi Allahu subhanahu wa ta'ala. Andaj, do të mëshironi në tokë që t'ju mëshiroj ai i cili është në qiell. Mëshironi njerëzit, mëshironi krijesat e Allahut azza wa jall, do t'ju mëshiroj ai i cili është në qiell, i gjithë mëshirshmi për Allahu subhanahu wa ta'ala. E kush nuk ka nevoj për mëshirën e Allahut azza wa jall. Të nderuar vlezër, kujdes, kujdes, nga çdo gjë që përservohet në për media, po shum që është me të madhe një sulm i madhë ndaj vlerave islame dhe vlerave njerëzore natyrale, sepse është, islami është fe natyrale, natyrshmërisë njëriut të pastër. Kujdes nga ato gjëra që përhapën anë këndë botës, me qëllim që të humbet identiteti islam, identiteti fetar, identiteti njerëzor. Dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se Allahu azza wa jalla ka mallkuar ata burra, ata meshkuj që i ngjasojnë grave dhe ato gra që i ngjasojnë burrave. Dy gjinit i kanë krijuar, i ka krijuar Allahu azza wa jalla në formë të ndryshme, po edhe në veshje të ndryshme, edhe në karakter të ndryshëm. E që sot po mundohen që mos të ketë ndryshime mes gjinive. Robat e femrave t'i vesh edhe mashkulli dhe anasjeltas. Andaj, kujdes që kjo mos të përhapet, mos lini të përhapet që nga fëmijeria tek fëmijet tuaj. Fëmijët meshkuj vishni si kur meshkuj, vajzat vishni si kur vajza. Asesi, mos i lini që vajzat të vishen si kur meshkuj dhe anasjeltas. Sepse ka roba të përbashkëta. Kanë bërë roba të përbashkëta, kështu që identiteti i vajzës të humbet me kalimin e kohës, edhe po ashtu identiteti i fëmijës djalit të humbet me kalimin e kohës duke u rrit ai. Andaj, kujdes o vëllezër të dashur nga këto gjëra që po të servohen, që po mundohen të futen edhe tek muslimanët, sepse tek tjerët kanë arrit, do më thonë, shumë e shumë me ndryshu identitetin njërëzor, andaj po mundohen me ndryshu edhe këtë identitetin e muslimanit. Dhe zëtë ndëruar, mos t'i harëm sot, muslimanit anë kanë botës të cilit po vuajnë nga luftrat dhe nga torturat ku i kanë ato. Qofshin në Palestin apo në për vendet të ndryshme të botës. Ne edhim fort mirë që nuk kemi pas bajram kur ka pas luft në Kosovë. Ka qenë, me të vërtet, një ndjenjë shumë e rëndë, shumë e keqe, kur anë kanë botës ka pasur bajram, e Kosova në kohë të luftës nuk ka pasur bajram. Ashtu më edhe sot është Palestina, edhe sot është Gaza. Anë kanë botës, umeti islam e feston bajramin për pos Gazës, për pos vendeve islame, ku janë duke u torturu ata. Andaj, mos t'i harojmë këtë ditë të begat, këtë ditë të lutjeve të kallahu subhanu wa ta'ala, që Allahu t'i ruaj, që Allahu t'i mbroj ata nga çdo e keqe, e kulu kavli hadha, vë stahur li vë lekum. Elhamdulillahi Rabbil Alamin, wa aftalu salatu wa temu të stima la nabina Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam, të ndeluar vlezër besimtar. Ju të gjithë që keni kurban për të therur, Allahu Azza wa Jalla ju bëft kabul kurbanin. Therni kurban në emër të Allahut subhanahu wa ta'ala, therni me bismillah. Prej sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është që personi vetë ta therë kurbanin e tij. Kështu ka vepruar edhe pejgamberi alaihi salatu wasallam. Ka therë 63 kurbana, ka therë për vetveten e tij edhe për umetin islam. Ka therë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Kurbani shpërndahet tek të afërmit, tek familjarët, tek shokët, tek kushit, edhe mbahet po ashtu edhe për vetveten e tij. Është prej sunetit që në ditën e kurbanit pra ta zi ai person, pra ajo familje të zi nga mishi i kurbanit të han nga mishi i kurbanit. Elusim Allahun Azza wa Jalla që të na pranoj ibadetet tona, elusim Allahun Azza wa Jalla që të pranoj adhurimet tona. Elusim Allahun Subhanahu wa Taala të ndihmoj muslimanëve kudo që të jenë nëpër botë. Elusim Allahun subhanahu wa ta'ala të ndihmoj muslimanëve në Gaza,
t'ja largoj dhimbjet e tyre, t'ja shëroj plagosurit e tyre, t'i liroj të bërgosurit e tyre. E lusim Allahun Azza wa Jall që zulumqarve t'ja jep hakun Allahun Azza wa Jall në dynja e në ahiret. E lusim Allahun Subhanahu wa Ta'ala të ndihmoj neve, e lusim Allahun Azza wa Jall të na udhëzoj neve dhe përmes neve t'i udhëzoj dhe të tjerët. Allahun a i pranof të adhurimet, Allahun pranof të bajramin, Allahun pranof të gbiret që i bëni, Allahun pranof të ibadetet që i bëni. Për hajru qoftë bajrami, velhamdulillahi rabbil alemin.